Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo është receta naturale pa kosto që shëron migrenën sa hapë në bëllësyt. Migrena është një mësafiri pa dëshiruar e cila shfaqet në një mënyrë mjaftë të panjohur dhe është e vështirë që të eliminohet. Lajmi i mirë është atë mund të luftoni në kushtë e shtëpije dhe në mënyrë naturalë, pas të i pasta e kanelës që të sonë dhimbjet. Nëse vuani shpesh nga dhimbjet e kokës, ju e dini se sa i vështirë mund të jetë. Një alternativ është marja e pilullave ose bërja e ushtrimeve për të provuar të kuroni dhimbjen tuaj, por këto i lache janë të përkoshme. Do me thënë, dhimbja e kokës mund të kthehe gjithmonë. Ajo që mund të bëni për të përmirësuar gjendjen është pasta e kanellës. Gjithë duhet të bëni është të merrni disa shkopin kanele dhe t'i grini ata në pluhur. Pastaj vazhdoni të shtoni pak ujë në të, duke e kthyer atë në një pastë të trash. Aplikoni këtë pastë në tempujt dhe ballin tuaj sa herë që keni një sulm të migrenës. Ky ilaç natyral në shtëpi lufton migrenën dhe që të thonë dimbjet, lani pastën pas 25 apo 30 minutave. Ky ilaç natyral u alargon dimbje në kokës për 20 minuta. Sa herë që nuk i duroni do të dhimbet e të mershme të kokës, apo simptomat e tensionit të lartë, Mjafton që të provoni këtë ilaq natural që do të zgjith problemin tuaj në vetëm 20 minuta. Deri më tani sigurisht keni konsumuar so dietale, alkohol apo ushimet të tjera që edhe mund të keni shkaktuar dimbe koke, por kjo ilaq natural do t'ju ju bëj shumë mirë. Fili mirësht ju duhet të bëni një kompres me disa fasha apo pëllhur pambuku, fashën e reguloni dhe në tëtë shtresa. Pas taj, dy lukë të më dha me krip, i vendosni në ujtë të ngrot, më par lani facet, balin dhe veshët, dhe më pas fashën e vendosni në ujnë e përgatitur, dhe me fash filoni të fërkoni balin, qafën dhe përredh veshëve. Do të jetë shumë mirë nëse këtë trajtim e bën një shtrirë, sepse ju bën shumë mirë. Fashën mund të ambani në balë për 5 minuta dhe sa po të filoni të pastroni pjesët e përmëndura me fashën dhe me ujnë me krip, ju do të filoni që të ndini më mirë, por vazhdimisht duhet të qëndroni të shtrirë edhe për 20 minuta. Më pas, hiqeni fashën dhe pastroni fityrën. Presioni larti gjakut shpesher mund të ndodhë si rezultati marjes të sasis të madhe të kripës por kripa në fash ka efekt të kundërt. Ajo ndikon në gjëndjen shëndetsore, në përmjet lëkurës dhe stimulon eliminimin e lëngjeve të te për trupi. Për më te për edhe këmbë të ëjntura mund të trajtohen në mënyrë të njashtme. Kë është i vetëmi laq naturor i cili eliminon dhimbje në kokës. Nëse vuan nga dhimbje e kokës kronike, mund të gjeni vetën duke marë më shumë se sa thjesht një i bubrofen, ndërsa të ky lehtësues dhimbjesh mund të jetë efektiv në lehtësimin e dhimbjeve të kokës. Trupi juaj mund të kryo një intolerancë duke i bërë ato më pak efektive. Përveç kësaj, marja e shumë i lacheve mund të qoj në ullë e stomakut dhe efektet ansore të tjera të pakënçme. Shtimi alternativave natyrore në rutinën tuaj mund të ndimoj në zvogëlimin ose eliminimin e nevojës për mjekësti të dhimbjes të kokës. Dhe të ofroj lehtësim nga dhimbja dhe sikletet nga të smuese. Hudra dhe mjaltë Hudra është një ushqim popullor medicinal në shumë kultura. Në të vërtet, trajtime që përdorin hudrën, datojnë prapa në Egjiptin e lasht dhe në Greqin e lasht. Mjalti është gjithashtu një ushqim popullor shërues dhe është përdoru gjërësish në botën përëndimore, dresa populariteti antibiotikëve është rritur. Vetit antiseptike të mjalti dhe pronave lehtësuese të dhimbjeve të gjetura në hudhër e bëjnë këtë kombinim një ilaqë të fuqishëm në shtëpi, Provoni këtë recetë, qëroni 10 elpin hudher, vendoseni ato në një kavanozë gjami dhe mbullojni me dy gota me mjalt. Shtoni në të disa kokra piperi, mbulleni kavanozin dhe lëreni për të paktën 5 ditë. Hani një lukë sa herë që ndjeni një dimbje koke. Nëse mërni një lukë në mëngjes dhe në mbrëmje, ajo do të shërbej si një nzitje e sistemit imunitar. Njërsit mund të përjetojnë simptomat të ndryshme, të saj të cilat në shumë raste shkaktojnë destabilizim të shëndetit nga pa korë në disa dit, ka raste që edhe më gjatë. Mi po qfarë duhet të bëjmë në raste përjetojnë një dhimbje koke. Provoni këto ushqime, masajja apo truket të tjera për të reduktuar apo pushuar dhimbjet. Lëngu i rushit të zi, migrena mund të trajtohet në mënyrë efektive me ndimën e lëngu të rushit të freskët, shtrydh një rushit për të nxirë lëngun dhe konsumojnja atë të koncentruar, njësoj mund të përdorni edhe lëngë boronitse. Si që përmëndëm, rushit dhe boronica përmbajnë kërë sentin, flavonoid që më bërthen histaminën e cila është kaktare e dhimbës të kokës. Lëngu i perimeve Një përzirje lëngu të karotës me spinach, panxar apo kastravec është shumë efektiv në shërimin e migrenës. Mund të shtoni edhe lule radice. Janë perimet më të mira që janë vërtetuar shkencërisht kundër migrenës. Uthula e molës Redukton migrenën me antë-antioksidantëve që përmban, kontrolon sheqerin në gjak, regulon presionin e gjaku duke reduktuar dhimbje në kocka. Shtoni një lug u thullmole në një got me uj, miksojni me një lug mjartë, pini qdo di di në që Lëng stim, të kuqe. Përfshini qepën e kuqe në dietën tuaj ose shtrydhni një kokër qep në një litur uj duke konsumuar atë gjatë ditës. Gjithashtu mund të konsumoni edhe një copë hudhër, por siguroni që të mos keni tension të lartë, ndërka që mund të aplikoni kompresa me qep të pa përpunuar ambibal. Në kohët e vjetra për dhimbet e migrenës këshilohi që në vesh të vendostë një tampon me lëngë qepe, gjengje fili me të rëshërë, gjengjeri blokonë, Prosta glantinen e cila kryon kontraktet muskulore, impaktet hormonale dhe regulon nivellet e inflamacionit në tru. Pinje qaj gjingeri disa her në dit, desa të qlirohen nga dhimbja. Siguroni të apini në moment që ju filon migrena. Edhe për typja një copet gjingeri ndimon në zgjidin e problemit dhe lehtëson simptomat si marja e mëndove, apo në e vjeljes. Nëse e shoqëroni me tërshër, rrisni në efektet kunder migrenës me 30%. Mente Efektet anti-inflamatore të mentes në dimoj në qëtëstimin e nervave. Thjesht pini qaj mente të përzir me mjalt, për sëriteni nëse nevojitet, ose masajoni pjesën të mëthore me një pik vaj esencial menteje lërini për një zdej dhe në 30 minuta dhe për sëritë një dhe i statu i Qaj ka ose qaj e shilë. Një tjetër metodë efektive është konsumimi i qaj të kamomilit apo qaj të jeshil, që të dy janë efektiv në zvogëlimin e shfaqës e migrenës. Një anti-inflamatori njërë që në kohët e lashta, kamomilit ndimonë në, në qëtësimin e migrenës, por edhe në parendalimin e saj, nëse a i pihet regullisht gjdo dit, rezultatet më të mira rrjen nga kamomili Gjerman. Në një gotë më ujtë të nëzet, hit një 2-3 luk me lule kamomili të tharë për pak minuta. Për shie mund të shtoni edhe limon ose mjalt. Konsumoni gjdo dit duke e bërë rutin. Nëse doni të dëgjoni video ona që ne postojmë, gjdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nësë i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi nderi që e patë videon tonë.